E ke përbi shkrip zëna? Ne kum përbi. Oh, mira, në nga përbi. Ardët, ama qak makun? Qak makun? Se kemi ma u bollaj, se pasma. Se kja? Pasma më bollaj. Ajde, vetë që pas e rritë. Ama qak makun i këdë? Tarca, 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 tarca odi. Bashëm ka ona, jo, na, apet, apet. E, pse e kitë bërë me tarcat? Se ti, vetë ka dasë mu bërë tarcat. Oj, bip, oj, kri, bip, bip. Edhe ka dasë mu bërë flukë që mami. Ah, mami ka bërë flukë që... Si ka bërë flukë që mami. Ishte mami të latë. Ishte mami të latë dhe rita flokë të më vëtë mami. E ka po flokë të mami. A, më zemaj me ku të rritë ti. Mësë jep dohanë fmi se të lajmë rajtë në në mikë. Apo aninë. Kja jep gjithë tinza, bebës. Po, po, jo, po. Dhe beba, pitë. Minë me dohanë me mësu 30 të njënë. Shme kam marrë shkrepë që më bërë pash. A i të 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 O pejmë të aki? O më lësit bebe. Kusë të nevozu bobe a? Po. Po ka bo? Pse more? Pse të ka nevozu bobe? A pëse ka nevozu bobe bobe a? Po që më nevozu? Po aki se ka bo ne, se ka bëjnë e loj, që ka dosht, e kje ish pak e las drume. Sa kë dosht? A e këna las drume që, qa me bo dhe shi, go të vetme. Që e kjo së lip kërë kërë gjë, që e kja bëjnë për kërë të lip. Bobe vet i kë jast. I dzete? I gjeta. E njerës, të nështë. Po këti fëmije që i ke donë që rrimë vetëm gjumë, mërë djallë. Që i ke donë këti fëmijës që rrimë vetëm gjumë? Këtë veç ku flenë është që kemi... A, veç ku flenë? A, pas ke gjithë? Po me folë a dinë, se se kena një të folë halë që i kënë tonë. Tre vjeqë, ha? Ba, Allah, pas ka për t'i artë goja me vënesë. Po këti visë të ndalët. I shala jo. Preferuar që shtiren, ku me dihë mamre që shtiren të i kjerë. Pse ma ke blikur që ti që shtiren së të lëjë? Për të lëmëse. Te e kapëse atë në market nuk e lëshëjshë, ma. Që kjo ka konë qadra, ha? Që kjo konë qadra, momen. Pre ta pëshish të pak, o, o, o. Fshije, momen, fshije. Opa, opa, lukë. Luan të pa të pandej. E të pëkëndej, opa, opa, luhe, të për të pëndej, e të pëkëndej. Një cigare do e ndes, unë për sytë të tu, dhe të kom kryu. A i karo dhe që sa jo? Kujna, dhe i karo kujna, live music, jo vesh që speshe e momet. Qatëllë e momet pas ka hukë të shkrujnja në lënë alfabet. Jo me momin, jo qatëllë shkrujnja. Pas ka me shku rrugë. Opa, opa, luar. Topa, topa, ndej. Top, kët? Këndej, këndej. A, këtë mërënë, në në qitë mërë. Një di. Një di. Mami, qa për fukë të me shku me të shtinë gjëmë stash? Kita është i me njerë. Po, vëllaj, ka është vakëtë. Ah!
kuqu. Merë qalë të sunat që ju. Sunat që ju. Merë. Merë që të një mëmi. Qu me mëmi. Merë që të në. Hajte me mëmi. Merë e aknen mëmit. Hajt. Hajt, ama dole me mëmit. Ama dole. Ova. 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 Ova.